Universiteti i Vlorës Ismail Qemali nënshkroi marrëveshje të re bashkëpunimi me Universitetin Politeknik të Barit në Itali. Përfaqësuesit më të lartë të këtij universiteti u pritën këtë të premte në Universitetin e Vlorës nga rektori Roland Zizi, si dhe stafi akademik drejtues i universitetit. Zizi në fjalën e tij tha se pas nënshkrimit të marrëveshjes së programit të studimit në inxhinierin mekanike, ka ardhur koha për nënshkrimin e marrëveshjes për krijimin e programit ndërkombëtar në shkencat e arkitekturës dhe trashëgimisë, si dhe në programin e inxhinierisë elektrike. Zizi e cilëson këtë një moment tepër të rëndësishëm i cili kontribuon në procesin e ndërkombëtarizimit të universitetit. Mbas aplikimit dhe mbas miratimit të marrëveshjes për programin e studimit në inxhinierinë mekanike, kjo që do të realizojmë sot, pra do të nënshkruaj marrëveshjen kuadër për krijimin e programit ndërkombëtar të diplomës në shkencat të arkitekturës dhe trashëgimisë dhe në inxhinierinë elektrike, programi dyfisht, është një moment shumë i rëndësishëm në veçanti për universitetin tonë dhe sidomos për departamentin edhe fakultetin e shkencave teknike dhe natyrore, në mënyrë që të vijojmë në këtë proces të ndërkombëtarizimit që kemi filluar. Ne ju jemi mirënjohës për gjithçka që ju bëni për universitetin tonë dhe besoj që në këtë moment do të kemi një veprimtari akoma dhe më të suksesshme, më të ngjeshur për dy universitetet tona. Rektori i Universitetit Politeknik të Barit, profesor Francesco Cupertino, tregon në fjalën e tij se ndihet vërtet i lumtur për arritjen e kësaj marrëveshje. Cupertino cilëson faktin se fal të tilla marrëveshjeve ngrihen ura të qarta bashkëpunimi midis dy universiteteve, teksa të tilla marrëveshje të nënshkruara sipas tij kontribuojnë në aftësimin akademik të rinjve për të krijuar të ardhmen e tyre profesionale brenda apo jashtë vendit. In questo percorso in cui insieme vogliamo provare a costruire qualcosa, no? Deve essere un'occasione di collaborazione, di mettere insieme qualcosa che ciascuno di noi può dare all'altra università. È chiaro che è l'opportunità questa per ringraziare ufficialmente, formalmente, tutti i tuoi collaboratori e anche tutto lo staff che mi ha aiutato. Pas nënshkrimit të marrëveshjeve në dy programe studimi, në fund një shtrëngim duash midis dy rektorëve të universiteteve respektive, teksa marrëveshjet të tilla do të vazhdojnë edhe në të ardhmen në të tjera programe studimi.